po vazhdojnë gërmimet për të pasgjeturin në një lokacion afër Rashkës në Serbi. Faza e pare gërmimeve nuk ka rezultuar me gjetje, por në fazën e dytë priten zhvillime pozitive në këtë lokacion, në gjetjen e personave të zhdukur në luftën e fundit në Kosovë. Kështu beson Prengjeta i kryesues i palës kosovare. Në grup punues bashkë me të, janë edhe eksperti mjeko ligjor Arsim Gërgjaliu dhe përfaqësuesja e unmikut Miriam Galmi. Këta të fundit të premten i kam bërë një vizit gërmimeve që po zhvillohen në Serbi nga pala kosovare dhe ajo serbe. Po vazhdojnë gërmimet, jemi në rrugë për atje, ekspertët tanë janë atje, faza e parë ka rezultuar pa gjetje, pritet që në fazën e dytë të gërmimeve të ketë rezultate është prehur gjetaj. Edhe në këshillin e sigurimit të Kombëve të Bashkuara gjatë diskutimit për raportin 3 mujor për Kosovën të sekretarit të përgjithshëm Ban Ki-moon, është përmendur çështja e të pagjeturve dhe rëndësia e zbardhjes së fatit të tyre. Nigeria dhe Çadi përmendën si fakt negativ mungesën e një kryesuesi të palës kosovare, të cilën e mohon ta paraqesë problematike Prengjeta, kryesuesi aktual i palës kosovare. Grupi punues për persona të pagjetur funksionon dhe delegacionin e Prishtinës e kryesoi unë. Për këtë çështje është njoftuar bashkësia ndërkombëtare, përfshirë ato evropiane, është prehur gjetaj. Pala serbe kishte filluar gërmimet në lokacionin e quajtur Jalovishte në Serbi, pa prezencën e palës kosovare. Për këtë shqetësim e kishin ngritur zërin edhe familjarët e të zhdukurve, duke konsideruar se Komisioni Qeveritar për të pagjeturit duhet të bëjë përpjekje dhe të insistojë që me çdo kusht të jetë aty. Pritet të kryen punime vlerësuese dhe dyshohet për 200 trupa të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës në atë lokacion. Por nga e hëna, aty ka qenë edhe pala kosovare. Vendimi që të marrë pjesë në gërmime dhe pala kosovare është marrë të premtën e kaluar në takimin që ka zhvilluar Komisioni Qeveritar për Personat të Pagjetur me delegacionin e Serbisë, ku të dy grupet punuese me ndërmjetësimin e kryqit të kuq ndërkombëtar kanë biseduar për hapat e më të thjeshtë sa i përket gërmimeve në Serbi.